këtu nga katoni vjetër. Shoh këtu në rrethin e epër, aty sipër ke pishat. Ajo është zona e pishave të Buda, janë pishat mbjellura. Po shoh zjarrin tjetër që ka rënë këtu. Nuk di se si ka rënë ai zjarr, por është shumë i rrezikshëm. Sepse është afër shtëpive këtu, por ka edhe shtëpi sipër. Thanë që dhe forësat e zjarëfikse kanë ardhë në këtë zonë. Këj pishave është shumë i rrezikshëm. Ja po e marrë edhe këtu pak më largë. Ka marrë një sipërfaqe goxha të madhe dhe ja rrezikon në zbritja më poshtë. Për të ardhë ke kjo bimësia dushkore, që është tu më poshtë. Nga krahu tjetër ka sërish shtëpia. Nuk arrita kuptoj kush i ven këto zjarre. Por duhet shuar tani sa është në file, sepse po mori gjithë kjo pjesa këtu poshtë, është vërtet një rrezik shumë i madh. Kjo është pjesa tjetër përpara me pyllit. Ka shtëpia këtu, shtëpia e Gjergjinit, kam qenë aty. Po këtu kemi edhe shtëpinë e Florit. E kemi bën legendë. Nuk do doja që të merrte kjo pjesë, do të ruhet domosdoshmë, sepse do rrezikonte shtëpia. Këtu jemi në Thebër, katunin rreth Thebër, ku është kryesore. Saj vatër zjarë e pak kutimt dhe tani. Kreti pak kutimt. Jam me Florën, me administratorën tu, me Gjergjin, me Gimin, me këtë zjarëfikës. Ta një zbritin nga poshtë, ka shumë erë, më spigurën. Ka shumë erë atje dhe kjo e rrezikon më shumë. Janë dalë, janë munduar që ti presin rrugën atje sipër, është shumë e vështirë. Nga shi. Si po vjen tani duke u gjallëruar këtu. Pra është nga mrapa, imagjinoj tani se çfarë ndezje ka nga mrapa. Shumë keq. Ka pundora që sipër, po është e pamundur që të shkon. Sikur ndjeva një pikë shiu, ha, po. Po ndjeje një pikë shiu. Do Zoti që ndaj dorës atyre që i kanë vënë. Shoj Zoti ujë. Nuk kam e tjetër me thonë. Dhe ta nalje këtë patërdi që janë duke borë. Ja, po e marrë dhe i qika tje si për unë. Ndarë nga era, ka është duke frujë shumë. Kjo është shumë rrezikshme, domethënë, shpërndarja e erës. Gjiva në era, në zjarri, dhe shumë rrezikshme. Nësi e ka mushë gjithë të luginin me tëmë. Kjo e mbet pishë, më bukës, është... E duke që zjarri dhe një ka marrë fuqijit madhe. Dhe nga këj pozicion që duke që po zjarri po avancon, është shumë e fështirë për ta frenuar. Për nëse do t'i hiqe të kurorën këtu, do i bënde i damp madhë shumë. Pasaj mund t'avancon edhe nga shpijat. Totally.
fakt vjen zjarë fisa dhe edhe nëse vjen zjarë dhe këto poshtë është e mundur për ta prenumër këto se dhe këto vjen të zjarë fisa. Si në që ofërëm që të kjerë shi sa më shpit dhe që më të vazhdoj ma kjo dhe tortur psikologjike për banorët e këtush. Siber, por besoj që e pengon aty. Mund ta shohim pak në brezin e parë.